Mateu Spaho në një deklaratë për media të shprehur se reforma territoriale është një dështim, pasi në 2 vjet paguhen 92 milion euro për 8100 persona shtesë të punësuar. Një nga dështimet më të mëdha të qeverisë së Edi Ramës është reforma territoriale, e cila është keq përdorur për punësimin e militantëve të pushtetit. Përveç largimit të shërbimeve nga qytetarit, përveç rritjes së taksave, rishfetit për të mbaruar punë, reforma territoriale është një katastrofë e vërtet financiare. Vetëm 2 vite, nga 2017 në 2019, janë paguar taksat e qytetarve për rreth 92 milion euro për më shumë se 8100 punonjës shtesë me kohë të plotë, veçanërisht për pushtetin vendor. Sipas të dhënave zyrtare të instatit, çdo i punësuar i ri kushton 580.000 lekë në muaj të vjetra dhe një nga arsyet e reformës territoriale ishte reduktimi drastik i kostove dhe i shpenzimeve. Por punësimi militantëve në administratën vendore ka sjell rritjen me 92 milion euro për 2 vjet të kostos vetëm për rrogat e tyre. Këto para dalin nga taksat e qytetarëve, nga tarifat që bashkitë u imponojnë dyqanëve të vogla, familjeve, lokaleve, punishteve, dalin nga gjobat e padrejta, dalin nga faturat e larta. Po kush janë këta punonjës shtesë në administratën shqiptare? Teknikët dhe specialistët do të ishin figura profesionale që do të zgjidhin shumë probleme të menaxhimit të punëve të bashkisë. Për ndërtimin ose riparimin e usjellësave, për kanalizimet, për ndriçimin publik, për menaxhimin e mbetjeve, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Në raport me 2 vite më parë kemi 3% më pak teknikë dhe specialistë, por kemi rritur me 15% numrin e punonjësve të lartë dhe të drejtorave. Këta janë njerëzit që ngrojnë karriget në zyrë, nuk bëjnë asnjë punë dhe ju sjellin njerëzit e tjerë vërdall. Ne harxojmë 46 milion euro në vit për pagat e tyre, për njerëz që janë parazitë të pushtetit dhe që paguhen për të bërë share dhe like statusëve të Facebook-ut të Edi Ramës dhe për të bërë fushat elektorale. Në vend që në bashkitë e Shqipërisë të kishim më shumë teknik që të zgjidhin probleme konkrete, kemi militant partie, kemi më shumë drejtor, kemi më pak specialist. Strategjia e qeverisë për të blerë vota me vende pune që paguhen nga taksat e qytetarëve, qytetarët më të varfër dhe më të vjedhur të Europës, ka çuar në një rezultat që është dështim spektakolar. 70% e financave vendore shkojnë për paga për administratën dhe vetëm 30% për investime në qytete dhe fshatra. Kjo do të thotë më pak shërbime për qytetarët, kjo do të thotë më pak zhvillim, kjo do të thotë bëj reformë që të prishësh edhe ato pak gjëra që funksionojnë më parë. Faleminderit.